Të nderuar miq, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur edhe këtë të një ftesë këtu në televizionin Sot 7. Do të kemi sonte një emision jo vetëm kulturor. Kam të ftuar në studio Alex Ikonomidhi Sulioti, studiues, i cili sigurisht vjen për herë të parë. Mirëmbrëma, kënaqësi që të kam në studio. Kënaqësia është e gjitha imja e lirë, mirëmbrëma dhe mirë se të gjeta. Pas shumë kohësh, përpjekjesh, më në fund u bë mundur që të kem në studio. Është një kënaqësi shumë e veçantë dhe besoj që çdo pengesa bëhet gjithmonë që të dalë më mira e mundshme. Dhe kështu jam shumë i lumtur. Destini i vonon pak gjërat, por momenti më i dur për të ardhur një emision të tillë. Për mua është shumë kënaqësi. Do doja që në pjesën e parë si studiues të mbetemi tek një nga botimet që ju keni në treg. Është fjala për librin Feja në regjimin komunist, Shqipëria socialiste, për vitet e regjimit komunist, domethënë, por edhe për te vendosja e demokracisë. Është një libër i cili është përpunuar si një postmaster shkencor në Universitetin Aristotelit të Selanikut. Me kopertinën në ekran. Po, është një kopertinë të cilën besoj do të jetë së shpejti në treg. Së shpejti në treg, jemi domethënë para përgatitjeve të fundit, para se të dalë në treg libri. Është një libër, siç e parathash, të cilin e kam punuar në Universitetin Aristotelio në vitin 2014-2015. Është botuar nga botimet universitare në Greqi në variantin grek. Si temë është një nga temat e para në mos e para fare, domethënë dhe e vetmja, që në vitin 2014-2015 ka qenë ajo e cila merrej me Shqipërinë e Republikës Popullore Socialiste dhe me një temë tabu që ishte tema e shpalljes të ateizmit dhe të ndryshimeve të veçanta që kishte Shqipëria e asaj kohe. Është një libër të cilin e kam punuar pranë bibliografisë të gjuhës shqipe, të gjuhës angleze, disa referenca bibliografike greke dhe pranë arkivit të Shtretit dhe Bibliotekës Kombëtare të Tiranës. Për te modestisë tuaj është një libër shtërues që të hapit. Po, sepse ka qenë një pjesë e lidhur shumë me veten time. Unë në departamentin e parë që kam studiuar për shkenca teologjike në Selanik. Më vonë studiova për drejtësi dhe më vonë studiova për artet, si birja asaj familje që jam. Ka qenë një temë të cilën e kam zgjedhur vetë, domethënë e kam vajtur profesorit dhe ja kam propozuar dhe e kam thënë këtë temë dua të bëj. Ato kanë bërë një mbledhje të posaçme sepse asaj kohe nuk viheshin fare tema që kishin të bënin me Republikën Popullore Socialiste të Shqipërisë, që mos them përgjithsisht me Shqipërinë, është bërë një mbledhje dhe pa shumë mundjesh më ka dalë përmbar, më kanë thënë po, ti mund ta trajtosh këtë temë. Më vjen mirë që trajtojmë në këtë javë këtë temë, sepse dihet që është për besimtarët musliman agjërimi i Ramazanit, por edhe për besimtarët ortodoks kreshma e madhe. Sigurisht në një atmosferë të tillë është edhe më interesante të flasim për këtë lloj emocioni, se kundër është feja. Sigurisht edhe nëse marrim parasysh që në Shqipëri për 44 vite afro as agjerimi, as kreshmat si të katolikëve, por dhe si të ortodoksëve nuk festoheshin. Ka qenë domethënë një periudhë shumë e ngurtë nga ato faqet e herta të historisë, ka plot faqet e herta historia socialiste e Shqipërisë, po një nga faqet më të errta që përbën një dukuri të veçantë, do thoja, në shumë vende të botës, në Europë është rast unik, që ndalohet feja plotësisht. Madje në 1967 kemi ekstreme, shkatërimin e kulteve. Janë afërsisht 2370 kulte shumë të veçanta. Dua të përmend që brenda këtyre kulteve prishet kisha e Vaut të Dejes, bashkë me kisha dhe me xhamia që janë edhe të qej sigurisht, që janë të vlerës të madhe të UNESCO-s, dhe nga ana e arkitekturës, po dhe nga ana historike, po një nga këto që ka bërë shumë përshtypje dhe ka kaluar nën petkun edhe të vetë diktatorit të asaj kohe, duke e shpjegojë në libër Enver Hoxha, ka qenë shkatrimi për hidrocentralin Karl Marx i kishës të Vaut të Dejes. Veprime ekstreme në fakt që jo vetëm të rinqethin, por edhe të tmerojnë për mënyrë formës si ai shtet, jo vetëm ekzistonte, por edhe ndërmerrte vendime. Po, në fakt këtë desha të sina dhe brenda librit, libri është pak voluminoz dhe pak i lodhshëm që kështu. Por është shtërues. Faleminderit, po për ata të cilët merr një informacion nga ANZ.
nuk u kanë për shembull kurajo të rinë dhe ta deshifrojnë të gjithë këtë pjesë historike të Shqipërisë, do jetë pak i lodhshëm, sepse e marrim dhe japim që nga etapat e para, domethënë, sepse feja ka qenë gjithmonë e ndryshme dhe është trajtuar ndryshe nga të gjitha etapat historike që ka Shqipëria. Për shembull, fillimisht bëj një kapitull përgatitor ku dua të informoj, asaj kohë desha të informoj publikun grek sepse shumë pak njerëz botimin Enver Hoxhën, edhe marr domethënë aspektin fetar në jetën e Enver Hoxhës dhe lëvizjet që ai ka bërë. Një kapitull ja dedikoj periudhës mes dy luftave që Shqipëria tashmë është organizuar si shteti së drejtës mes periudhës domethënë qeverisjes Fanolit, qeverisjes të mbretit Zog dhe deri në pushtimin italian. Bëhet fjalë për një dy shkatrime të vogla që kanë ndodhur dhe dy ndryshime të brendshme në periudhën e pushtimit gjerman. Pastaj kalojmë në kapitullin e parë që është bashkëjetesa e fesë me misterin e regjimit komunist. Pjesa e dytë e shekullit 20, le të themi. Po, pastaj është lidhja me Bashkimin Sovjetik, ku bëhen disa liberalizime. Jugoslavia, deri në 48-ën, Bashkimi Sovjetik dhe kinezët. Pastaj janë të gjitha këto etapa që ju i trajtoni. I trajtoj dhe pikërisht kjo hapi një rrugë të veçantë sepse duke i trajtuar kështu, pashu që edhe pasardhësit e mi në Greqi, që janë po dhe ata me një prind grek ose me një prind shqiptar ose edhe vetë shqiptar që janë lindur, janë shkolluar në Shqipëri, kanë ndjekur tema të këtilla, jo vetëm për fenë, por në shumë fusha dhe kanë bërë po atë ndarje, sepse duke e parë nga jashtë, unë s'kisha asnjë lloj ndikimi në një çështje të këtillë. Domethënë jam litur në një familje kristiane, shumë besimtare, po gjithsesi kemi pasur në farefis edhe njerëz të besimit musliman ose njerëz të bektashian, po sigurisht domethënë krishterë ishte edhe shumica, urita domethënë me këtë frymë, dhe kjo ishte një gjë domethënë që për në Greqi, që ishte një shtet totalisht ndryshe, ku unë vinja këtu dhe kalonja pushimet verore, ishte një ndryshim shumë i madh. Dhe kjo më bëri të flirtoj me idenë se si do dukeshe ta sillnja këtë pjesë. Plus pastaj që kam të stampuara, do thonja, në mendjen time ato kujtimet në memorien time familjare dhe memoriet e para, për shembull ndërtimin e kishës katedrale në Korçë. Për mua ka qenë një shesh i bukur, kam lojt atje, ka qenë një shartrivan. Po flasim pas 90-s. Pas 90-s. Era e demokracisë. Era e demokracisë dhe këto të gjitha vinin në kundërshtim për një fëmijë të vogël, mbetën brenda në mua të stampuara siç para thash, sepse ande ishin të gjitha kisha, shumë pak xhamia shikonim në Greqi, që ishin funksionale në qytete si Komotini, si Ksanthi, kurse shumica ishin kisha. Këtu arrita në memorien time atë themelin, ngurin e themelit, si u ndërtua kisha. Si fetare, po jo vetëm si u ndërtua kisha. Po, të gjitha bashkësitë fetare, sepse bashkëtesën fetare. Bashkëtesa fetare është monumentale për Shqipërinë, një vlerë e veçantë që do thesha bashkë dhe flem si studiues i kësaj fushë, bashkë me Egjiptin përbëjnë raste unike dhe të veçanta. Deri në momentet që po flasim, sepse me sa duket kanë filluar ndryshimi i artës të drejtave. Libri ka edhe një lloj enumeracion, po e quaj në gjuhën letrare, por një saktësi të gjitha kishave xhamive, kulteve të tjera fetare, besimeve të tjera fetare, jo vetëm për qarkun e Korçës, për gjithë Shqipërinë. Një punë hulumtuese. Një punë hulumtuese pranë arkivit qendror të shtetit, ku mora dokumenta, ku pash kartelat e veçanta, monumenteve të kulturës, po dhe atyre që ishin shkatruar gjatë periudhës në shkresa, sepse një pjesë e madhe këtyre ishte fotografuar dhe ishin futur në shkresa nga komitetit ekzekutive dhe komiteti qendror të kohës, dhe më vonë këto përfunduan të gjitha në arkivi i shtetit, ku mora domethënë gjërat që më duheshin. Besoj që kam sjellën në këtë panoram të gjitha kishat, xhamiat, sinagogat. Po, nuk kam mbetur gjë. Libri në vetvete mbetet edhe një lloj honori, vlerësimi për personalitetet e besimeve që regjimi nuk i kurseu. Sigurisht shumë njerëz u masakruan, u vranë, u etiketuan armiq, u damkosën, u burgosën, u përzekutuan, kaluan domethënë pjesa të madhe të jetës të tyre larg asaj çka donin të bënin që ishte feja. Për shkop,
Oxhallar, krye gjysh, raste shumë të veçanta, është një mozaik do thoja sepse duke bërë këtu udhëtim të gjatë në historinë e fesë gjatë shekullit të fundit në Shqipëri, kanë parë për të gjitha rastet. Pa përjashtim do me thënë kanë qenë të gjitha rastet bashkëpunëtor të regjimit dhe po, edhe pse ishin njerëz të fesë. Këtë duhet ta themi sepse kanë qenë dhe kushte, dhe korniza historike që i ka detyruar ndoshta të bashkëpunonin me regjimin, ka pasur për të gjitha llojet. Ajo që është interesant botimin tuaj nuk është vetëm këndvështrimi fetar, vjen në një vizion, në një lloj përballje me sfidën politike të kohës, të atij sistemi diktatorial. Parakalon Enver Hoxha, aparati Komitetit Qendror, ministrat, kryeministri së kohë, i fundmi i vetvrar apo vrar Mehmet Sheu, Ramiz Alia dhe shumë personalitetet të byros politike, deri te Ramiz Alia dhe kam dhe një kapitull cila përkushtohet rehabilitimit, rikthimi i fesë, ku janë edhe kryeministrat dhe presidentët e fundit të kohës, po ka shumë raste brenda në libër të cilat po ti studiosh dhe po ti shikosh duke ju referuar proces verbaleve të gjykimeve që kanë ndodhur ose shtypit të kohës, që ka shumë motive fetare. Maleshova për shembull që ka qenë një nga rivalët e Enver Hoxhës në ciklin e parë të spastrimeve me Jugoslavët deri në 48-a, është akuzuar pro reaksionarëve romeo-katolike në Shkodër. Shumë pak njerëz e dinin sepse më vonë duke kaluar vitet u morën të gjithë me kornizën e akuzave politike. Po Enver Hoxha ka arritur të mbjellë në shumicën e kundërshtarëve të tij gjithmonë. Tukjakova pikërisht është akuzuar për këtë situatë që në parim s'kishte lidhje fare, domethënë me bashkëpunimin sepse dhe vetë Kisha Katolike nuk e ka dashur, po shumë njerëz Koci Xhoxhe dhe të tjerë kanë pasur gjithmonë edhe një gjurmë të vogël, ose të sajuar ose vërtet origjinale lidhur me bashkësitë fetare të asaj kohe, ndoshta edhe me bindjet e tyre, se jo të gjithë kanë qenë ateistë, të paktën në vitet e para. Unë dyshoj se edhe në vitet e revolucionit ideologjik dhe kulturor që u kopjua nga Mao Zedong mund të kenë qenë të gjithë ateistë në Shqipëri, ato shifrat maramëndse që nxirrte gjithkohës Partia e Punës dhe Enver Hoxha, po një pjesë e mirë e këtyre do me thënë edhe shtirur, edhe shfsherë, sepse siç e thamë ka qenë një kornizë totalisht ndryshe që të rinjtë dhe deri diku po mos u lumtonja dhe po mos studionja dhe unë vetë nuk e kisha fare të qartë çfarë ndodhte. Ai regjim për të mposhtur gjithë këtë institucion po e quaj fen në përgjithësi si metonimi, përdori dhe sigurimin e shtetit. Po. Që në fillim e përdori për të fabrikuar edhe shumë skena të cilat më pas do të çonin te etiketimi si armiqe tradhtar të figurave të fesë. Futja natën e armëve, kishat katolike, momentet cilat rekrutimi disa njerëzve që të hynin në rrugën fetare ose të bëheshin për shembull priftërinj ose oxhallar pikërisht që të kishte një këndvështrim më të hapur dhe të mundeshe të komandonte duke marrë informacione të mbrëmshme. Janë modele të cilat i ka marrë fillimisht nga Jugoslavia, më vonë nga Bashkimi Sovjetik, po dua ta përcaktoj këtë sepse gjysma e periudhës të Stalinit dhe deri periudha krushoviane ka pasur një liberalizim shumë të madh fetar. Brezhnevi është ai i cili rikthehet edhe e mbledh gjithsesi. Enveri ndoqi një rrugë të veçantë dhe Shqipëria përbën, prandaj them një rast unik dhe interesant për neve që jemi shkencëtar të kësaj fushë, sepse nuk ka pasur një tjetër vend që të shikojmë. Këtu për shembull kemi disa gjëra që janë paradokse në histori. Është e vetmja kishë katolike në gjithë këtë shekuj që ka, që me urdhër të Mehmet Sheut dhe me dhunë të madhe duke masakruar klerin e kohës, 52-shin veç shpallet si një kishë autonome dhe autoqefale, një diçka që ndalohet rreptësisht nga dogma katolike dhe nga vetë papati. Kemi shkëputjen e kishës ortodokse në vitet 50 dhe bashkimin, shkëputjen nga patriarkana ekumenike dhe e lidhjen me patriarkanën e Moskës dhe me patriarkun Aleks. Këto janë çështje domethënë shumë të rënda doktrinale të cilat arritja i sistem të trazojë. Jo domethënë kollaj e gjen këtë situatë në vendet e tjera, e cila ka patur pasojet pa diskutim të veta dhe ato pasqyrojnë deri diku deri sot. Si mendon Aleks, tani që i shikojmë gjërat në gjatë ftohtësi, pse Enver Hoxha i trembej
besimit, fes, apo kërkonte të ngrinte kultin e Enver Hoxhës. Fakt do ishte një rival. Feja në Shqipëri ka luajtur një rol të veçantë. Edhe pse në shumicën e veprave që ne njohim nga rilinda, si themi që feja e shqiptarit të shqiptarizmi, gjithsesi gjithmonë brenda ka pasur mekanizmat e veta, të cilat edhe në periudhën mes dy luftave do thoja fetë kanë luajtur rolet e tyre, kanë pasur ndikime të jashtme, qoftë për çështje interesash, flas gjithmonë si komunitete të cilat ishin të mirëfillta dhe kanë pasur domethënë strategjit e tyre se si të mbjetonin. Po nga ana tjetër Enver Hoxha ka qenë një diktator fobik dhe si diktator fobik nuk mundet domethënë brenda kultit të vetvetes të tij ta ndante majën e lavdit me dikë tjetër, qoftë edhe me Zotin. Prandaj dhe goditjet kanë qenë shumë graduale, shumë të studiuara mirë, nuk është bërë as edhe një lloj lëvizje nga diktatori ose nga pushteti asaj kohe e gabuar. Kanë qenë domethënë të studiuara shumë mirë dhe prandaj që nga 44 deri te 67 janë disa etapa shumë të rëndësishme të cilat planifikohen natën dhe zbatoheshin ditën. Përmes terrorit. Pa diskutim terrorit, vrasjes, dhunës, shumë materiale u morën nga kishat, biblioteka me literaturë shumë të çmuar, objekte fetare me një vlerë të jashtëzakonshme, sigurisht edhe me sa kam kuptuar nga libri. Është një pjesë shumë interesante sepse të më lejohet fjala dhe mos keq kuptohet, ka qenë dhe ignoranca e kohës. Domethënë të shkatrosh libra nga kuvendet franceskiane të Shkodrës dhe pasuri e paçmueshme dhe ti nxjerrësh domethënë të palosësh sendet në Ministritë e Brendshme dhe në Ministrinë e Jashtme të asaj kohe, ose të shkatrosh trypshkronja dhe materiale kulti, është krim. Vetën dhe vendin në regres. Në regres. Një mesjet e papare, sepse besoj që ishte shkatrim kur u shkatruar gjithçka. Po. Nuk kanë mbjetuar as monumente të mëdha kulturore, edhe kisha dhe xhamia. Kisha dhe xhami që janë shkatruar. Nuk besoj që ka një vend tjetër në botë ose kaq ekstremisht. Jo vetëm të sjell me. Ai sa të bësh për shembull një xhami me vlera historike, ta bësh për shembull pallac sporti ose ta bësh kamp makinash. Po ka ndodhur qendra kulturore, kisha të ndryshme të vendit. Sala këndër sportive, magazina. Të paktën Jugoslavia dhe Rumania që kishin po ashtu i ruajti. Edhe pse nuk u ndaluar reptësisht, që t'jemi të sinqertë, të themi, nuk ka pasur penalizime, nuk ka pasur në vitet 70 shpallëm dhe një kushtetut të re që është komplet vendi ateist. Këtë flas dhe me profilin juridik që është një absurditet, sepse është totalisht në kundërshtim me artën e të drejtave të njeriut, nuk mundet ta shpallësh dhe nëpërmjet një kushtetute një vend ateist, dhe kjo është një çështje unike, po këtu arriti domethënë pjesë të veçanta. Jemi duke parë kopertinën e librit, besoj kjo do ngelet edhe në botimin final. Kjo është kopertina. Ndajmë këtë si lajm ekskluziv nga Infoftes. Do t'jetë kopertina finale. Shikojmë Stalinin, diktatorin Hoxha. Po, është një nga xhamiat shkatëruara. E kam vënë pikërisht kur e kam bërë përzgjedhjen, sepse jam marrë vetë me detajet, kam vënë ato gazeta në sfond, që është Zani Nalt, ka qenë gazeta Zëri i Popullit. Zëri i Popullit dhe Bashkimi. Atje ku fillovi i Partisë të Punës, është Stalini në kohën e 91-shit kur ka rënë busti i Stalinit. Busti i Stalinit. Është në rënje. Kur kam qenë student. Gjetur dhe kjo në arkiv të shtetit, po. Duke rrëzuar bustin e Stalinit, poshtë janë kisha xhami Rënojat, janë të dy palët Rënoja, sepse njëra arriti të mundë tjetrën, edhe në sfond është Enver Hoxha, i cili është arkitekti i këtij shkatërimi. I këtij shkatërimi. Faraoni shqiptar. Arkitekt, po. Alex, një figurë që vjen edhe që ka një do me thënë për mua shumë interesante edhe për mënyrën se si ajo trajtohet faqe pas faqe në botimin tuaj, është Nën Tereza, Gonzo Kojaxhiu. Po, është një histori që shumë pak njerëz e njohin. Do me thënë debatin dhe problematikën e Nën Terezës me Enver Hoxhën. Autoritetet shqiptare për takuar motrën edhe vllajën.
Maman, vllai ka qenë iku pas ushtrisë të Zogut dhe ndodhe në Itali. Po vllai ka qenë jashtë atëherë motra dhe mamaja. Ndërkohë që në Shqipëri bëhej revolucioni kulturor dhe ideologjik i kopjuar nga Kina e largët e Mao Tse-dunit. Është kërkuar edhe nga autoritetet politike të kohës. Një ndërhyrje të shtetit shqiptar që ka arritur deri në OKB. Deri te OKB, konferencën e OKB-s. Nuk u lejua nga sistemi. Nuk u lejua nga sistemi dhe është paradoksi historisë sepse njeriu i parë që vjen pasi Enver Hoxha ndron jetë dhe vjen Ramiz Alia në pushtet në 1989 nga personalitetet e para që vinë me mision fetar është vetën Nën Tereza dhe ajo nuk ka vendosur të shkojë në varezat e motrës dhe të nënës të saj, po gjën e parë që ka bërë sa ka arritur në Shqipëri është të vejë në varin e Enver Hoxhës, të lërë një buqet me lule dhe të kërkoj falje për atë çka i kishte bërë 20 vjet më parë. Çështja këtej kaloi pikën dhe kufirin e Shqipërisë, duke kaluar në OKB, duke bërë shumë njerëz si Jean-Claude Kennedy dhe të tjerë të bëjnë letra të mëdha, De Gaulli, duke i kërkuar qeverisë shqiptare një përjashtim ose të ikte motra dhe nëna e Nën Terezës për kuroj, ose që të vinte ajo ta shikonte para se të ndronte jetë. Edhe regjimi nuk lejoi i çelikti asaj kohe nuk lejovi absolutisht parimet e marksizëm-leninizmit me nuk i shkelnim edhe Barhanim edhe Ronin me forcat tona. Përbrezin tim është e tmerrshme. Edhe besimin fetar. Përbrezin tim është e tmerrshme dhe brenda meje ka justifikuar shumë çështje paradokse të Shqipërisë. Rikthimi i besimit në nëndjetën është një lloj karme. Rikthimi i besimit, njeriu ka lindur me besimin. Rikthimi i besimit është ngushëllimi, mbyllja e një kapitulli të errët, të cilin rastësisht Shqipëria e vojti, sepse ne jemi një shtet i cili rastësisht u ndodhëm në ata anti-historisë, ose kishin fare parasysh kur është ndarë në Jaltë, në konferencën e Jaltës mes tre të mëdhenjve, Stalini se kishte fare idenë asaj kohe dhe këtë e diskuton bashkë me Enver Hoxhën, e kam sjellë atë pjesë të procesit verbalit në libër, nuk e kishte fare idenë ku ndodhej Shqipëria, konsideronte një vend mes Greqisë dhe Jugosllavisë. Shqipëria rastësisht ndodhet në pjesën e Kominternit, në pjesën e ish bllokut lindor, por më vonë kjo mbyllet me glorizimin, do thoja, të faqeve të zeza. Hapjen, do me thënë, të kishëve të para kanë qenë katolikët, Xhamia e Tiranës, një kishë në Shkodër, Xhamia e Tiranës dhe një kishë diku në Imar, të cilat janë hapur, do me thënë, paralelisht me rënien e sistemit dhe kanë ndihmuar të gjithë bashkë. Nuk u ka një glorizim më të bukur sa muslimanët të ndihmojnë në rindërtimin. Komuniteti, po i quaj fetar, të ndihmonin njëri tjetrin, pa dallim. Pa dallim. Musliman apo krishterë. Është fiksa ajo të cilën shkat thirin 44 në konferencën e Beratit për të shkatruar pa dallim feje, krahime, ideje dhe pikërisht kjo e mbyllën ciklin dhe hapën ciklin e pluralizmit. Është karma, sigurisht që është karma. Është karma sepse jemi në një periudhë që tashmë këtë vit, viti 2026, është dhe viti që mundën periudhën e ateizmit. Jemi një vit më shumë në pluralizëm, ecim shumë mirë me njëri tjetrin, kalojmë jashtëzakonisht mirë, kemi një bashkëjetesë ekselente, do thoja, mes të gjitha komuniteteve fetare, ndërkohë pas vitit 91-92 janë shtuar edhe komunitetet e tjera fetare më të vogla, të cilat nuk kanë pasur traditë veprimi ose dogme. Sillni edhe atë lloj panorame të parat fare, sepse më vonë vazhduan disa. Tre të para deri në vitin 1993, sepse prandaj them që botimi është rruas. Mirë, okej, për këtë botim. Me sa di, unë planet e tua e flen edhe studime të tjera. Po, kam dhe 3 libra të tjera. I përmendim shkurt. Është një nga librat të cilën e kam Amanec nga Daja im, nga Gjergj Sulioti. Është një libër të cilin Historiku i teatrit, operës dhe baletit. Të baletit, personazhet. Çfarë kanë bërë çdo personazh? Po, është kjo. Është dhe Daja juaj është tenori Gjergj Sulioti. Ishte tenori i parë të kombëtar të operës dhe baletit. Libri tjetër? Libri tjetër është një marrëdhënie ndërkombëtare mes Greqisë dhe Maqedonisë të Veriut. Është një çështje që kam trajtuar pranë zotit Nikos Koxias, që asaj kohe ishte ministri i jashtëm, është një nga profesorët më të mirë të së drejtës ndërkombëtare në Greqi, dhe është një libër të cilin dua ta sjell. Dhe ajo ka të bëjë sepse brenda përmenden dhe shumë çështje që lidhen me Shqipërinë. Libri tjetër?
Kurse libri tjetër i tretë është tashmë digitalizimi, do thoje, dokumentave të familjes. Digitalizimi i dokumentave të familjes Suljoti dhe kalendaret me dorëshkrimet e Piro Suljotit, që është një tjetër artist gjysh shqiptim. Kam arritur, do me thënë, t'i deshifroj deri në një pjesë dhe të bëj argumentimin historik dhe muzikor të kohës. Dhe një që ka lë dëshmi, si të thua, dërgon një person që ta bëj këtë punë që... E ka bërë vetë familja Suljoti, unë thjesht jam... familjes. Ai që s'pata talent të vazhdoj të këndoj në krahasim me gjithë familjen time dhe kisha... Studimet juve, diplomimin e keni disa diplomime? Kam 3 diplomime, kam juridik, kam histori arti me specializim muzikën, kam edhe teologjinë. Okej. Mirë, Alex, ne do të kalojmë publicitet, do kthehemi pjesën e tretë, do të mbetemi te Qendra e Artit, Kulturës dhe Inovacionit në Korçë, ku jeni një koordinator, ma prano ta themi, shkëlqyer. Faleminderit shumë. Po kjo varet nga të shillojmë, nuk e shikojmë dot vetë. Do t'i shtyllojmë këto gjëra pas publicitet. Alex, tham do të mbetemi tek pjesa e dytë, Qendra e Artit, Kulturës dhe Inovacionit në Korçë, ku ju jeni koordinator. Pse lat Greqin dhe pse erdhët në Korçë është një pyetje e parë, ndoshta për të drejtuar shkëlqyeshëm qendrën kulturore? Unë të koordinoj qendrën kulturore dhe disa nga aktivitetet. Koordinoni në jam pjesë e ekipit të Qendrës të Artit dhe të Kulturës, në Qendra Kulturore Vangjush Mio, por të them të drejtën, Ilir, deri sot e kësaj dite nuk e kam kuptuar edhe vetë pse erdha dhe si erdha. Ka qenë një periudhë imja personale shumë e ngarkuar në Greqi, faktikisht unë kur nuk i kam ndërprer marrëdhëniet. Jetoj në Selanik vitet e fundit. Nuk i kisha ndërprer kur marrëdhëniet me Shqipërinë. Patët një ftesë nga titullarët, besoj? Jo, fillimisht. Jo, absolutisht. Titullarët vendor. Po, ftesën e parë kam patur çuditërisht nga Imba Mula. Në një periudhë, unë duhet të them që kam bërë liceu në Greqi dhe kam qenë për violinën. Në fakt, ne kemi nxjerrë edhe një foto, regjia do t'i lutem të jetë në ekran Imba Mula tani. Më ndihmon? Po, ne ndërkohë, ja, jeni me Imvën, është foto juaj. Po, jam unë me Imba Mulën këtu. Mos më thoni që ka qenë Imba është kumbari i gjithë kësaj ftese. I gjithë kësaj situate. Unë vinja shpeshherë në përpushime në Shqipëri, kalonja sepse jam rritur në një familje artistike dhe kalonja për shumë vite. Keni pasur njohje kontakte me saj? Jo, absolutisht. Imba ka bashkëpunuar me Dajën, me Gjergj Suljotin, që në vitet 80 në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, kur Imba ishte vajzë shumë e vogël, dhe nuk kishim ndonjë lidhje personale, sigurisht ka qenë gjithmonë një nga idhujt e mi. Jo vetëm të tu. Besoj gjithë Shqipërisë dhe më gjëra, e shikonja në ekran dhe nuk e di si rastisi një periudhë që ndodhesha në Tiranë dhe isha me një shoqen time, Imba kishte një nga aktivitetet e saja dhe për fat të keq nuk kishte bileta të vinja dhe të ndishnja. Komunikoni me Imvën dhe gjendet bileta? Jo, absolutisht. Imba komunikon me mua dhe më thotë që besoj këtë vit duhet të vish, ndërkohë ka qenë, më ka marrë dhe kam qenë rrugës në telefon, duhet të vish të merresh me Mik Festivalin, me një festival që tashmë është bërë shtëpia ime e dytë, është bërë bend për qytetin dhe për Shqipërinë, është një nga festivalet më të bukura dhe më të këndshme që ka Shqipëria për momentin. Unë nuk e kapa në fillim, mendova që donte Gjergj Suljotin, donte Dajën dhe thash unë s'kam lidhje, unë kam lënë dhe violinën, nuk merrem fare me studimin e kësaj pjese, jam vetëm në nivel teorik, nuk e di se si mund të ndihmoj, gjithsesi Imba e sistovi dhe më solli në edicionin e 4 të Mik Festivalit, ku unë kam bërë koordinimin, pa ditur që unë kisha aftësi të koordinonja festivale dhe evente në qytetin e Korçës. Dhe më vonë fillone? Dhe më vonë fillon dhe festivalin e 5 të Mik Festivalit, edicionin e 5, pastaj gradualisht duke patur disa lidhje me artistë greke dhe duke patur që Qendra e Artit dhe Kulturës është e vetmja, do thoja, në Shqipëri, jo sepse unë punoj në Qendrën e Artit dhe Kulturës, por është e vetmja që ka aktivitete kaq masive. Keni një kalendar të ngjeshur? Jashtëzakonshëm. Dhe kështu fillovi, domethënë, dhe u bë lidhja nëpërmjet Blerta Belliut, e cila më vonë pastaj bashkëpunuam duke qenë drejtore dhe unë në Qendrën Kulturore, në pozicionin e koordinatorit deri sot e kësaj dite. Mbetemi pak te Qendra Kulturore. Disa nga, le themi, kulmet e saj të realizuara në erën tuaj dhe disa
gjëra që presin të vinë, nëse mund të zbulojmë ndonjë gjë si ekskluzivitet. Po ne kemi pjesën më të madhe të festivaleve ndërkombëtare që bëjmë. Një nga festivalet më të mëdha që identifikon Korçën tashmë është festivali, këtë vit është edicioni 18 i karnavaleve të Korçës, ku vinë grupe të ndryshme të huaja. Kemi patur të paktën këto vite që jam unë grupe nga vende të ndryshme të Ballkanit, po të grupe përtej Ballkanit, ka pasur grupe nga Franca. Kemi Shpirtin e Ballkanit, që është festivali më i madh folklorik i cili ka të bëjë me folklorin e Ballkanit dhe me vallet, po tash vitet e fundit është shtuar edhe në net sepse fillojnë dhe banda të reja moderne ballkanike performojnë. Vjet ka qenë dhe Drena Bazi, kanë qenë një trio Apopsis nga Greqia. Kemi pasur domethënë aktivitete të mëdha. Është mik festivali, të cilin edhe këtë vit do ketë një kalendar shumë të ngjeshur me shumë aktivitete brenda mik festivalit. Vitin e kaluar kori një sukses të madh sepse që nata kineze që bëhej për të parë, nata e dedikuar nga Çakos. Dhe ambasadori shumë interesant mik festival në ditët tona. Për ta bërë edhe më të njohur më tej Shqipërinë. Po, sepse sjellim gjatë gjithë kohës artistë të jashtëm dhe emra domethënë të cilët nuk kanë performuar në Shqipëri, po dhe një kontribut i madh që ka mik festivali është dhe riadësimi disa këngëtarëve më me emër, siç ishte Ana Naçe, një nga sopranot tona më interesante që është në Europë në këto momente, ose tenori Koçar që është në operën e Rumanisë Gjergjimani. Riadësojmë edhe një pjesë të madhe këngëtarësh, promovim shumë të madh. Duke sjell dhe këtë vit do ketë emra përsëri të mëdhenj. Ishte Eno Peçi, një balerin i cili vjen nga opera e Vienës dhe është një rast shumë interesant. Edhe i mirë në këtë pjesë. Adela Muçollari që është prima balerina e teatrit kombëtar të operas dhe baletit. E kuptoj. Po. Ndërkohë që kemi dhe aktivitetet e tjera. Po, është festivali Lulu Fest, që është një nga festivalet më masive. Lulu Fest, festivali bandave frymore, ishte edicioni parë këtë vit, vitin që kaloi, këtë vit është edicioni dytë, do sjellë një pjesë të madhe. Do shta është festivali që mblidhen artistë. Jo, interesant ka qenë. Interesant është edhe ai, po. Ka paradën që ndodhen në qytetin e Korçës në rrugët kryesore me bandat e cila njëra pason tjetrën. Frymon quhej parada vitin e kaluar. Është aktiviteti 100 vjet muzikë në Korçë që bën nga maestro dhe nderi kombit Eno Koço. S'dua të harroja se edhe një aktivitet, po më duat vërtet janë shumë. Koko Festi që është mbetet edhe ai një brand i interpretimit skenik i qytetit tonë. Festivali filmit Kosh që ndodhen për filmat me metrazh të shkurtër në fillim të shtatorit. Festivali i Z+ që është për zërat e rinj, festivali koreve të rinj, ka disa. Këto janë disa gjëra që janë sprovuar edhe kanë pasur edicionet e tyre. Ndonjë gjë që vjen si risi. Si risi nuk mund ta them në këtë emision, sepse neve gjithkohës kemi edhe këtë gjë. Gjë të vogël ekskluzive. Po do ketë një natë shumë të veçantë. Brenda. Kushtuar artistëve korçarë. Do ketë një natë shumë të veçantë. Jo detyrimisht në Serenat, dhe një tjetër është festivali Serenata, Serenites, me që ma kujtove edhe këtë, sepse të shmëshka edhe aty shkundi plurin e ca njerëzve që ndoshta Arisia ti ishte vitin e kaluar që erdhi Serenata me orkestër simfonike. Po, ishte ajo për shembull një nga risitë e veçanta. Këtë vit do ketë përsëri risitë e re edhe festivali orkestër simfonike, dhe në fakt është orkestra simfonike me vjetër e Shqipërisë bashkë me bandën frymore dhe korin lira, janë 3 më të vjetrat që ka Shqipëria, janë aset kombëtar, kori lira është dhe nderi kombit. Nuk ishte as pak e lehtë të riformoj, sepse pas viteve në 90 shumica e institucioneve kalovi një krizë të madhe në Shqipëri, për shkak të kohës që ndryshoi modeli qeverisjes artistike dhe erdhën modele të reja, apo dhe krizat e mëdha ekonomike që kanë ndodhur në dekadën e parë të viteve 90. Gjithsesi, po, për Korçën unë besoj dhe rastisi
dita ime si koordinator, do me thënë emërimi im në postin e koordinatorit, daton të njëjtën ditë me rithemelimin e Orkestrës Simfonike të Korçës. Se na vete gjua me maestron Ilir Erzeni, të cilin dua ta përshëndes, Ilir Erzeni. Asaj kohë tani është Petrika Fesolli, dirigenti i Orkestrës Simfonike të Korçës. Keni pasur bashkëpunime edhe me Kosovën, në mos gaboj? Po, ka pasur shumë bashkëpunime. Në festivalin e bandave ka ardhur Kosova, banda kombëtare e Kosovës, e cila ka performuar këtu. Në festivalin Kokofest ka pasur shumë aktivitete të cila janë të lidhura me Kosovën dhe aktivitete vetëm, madje edhe kalendarin e këtij viti e nisëm me Agron Penin me një kitarist absolut, do thoja, nga Kosova, i cili erdhi në teatrin Andon Zako Çajupi në muajin në datën 7 shkurt dhe çelëm kalendarin e ri të këtij viti të 2026-s. Artet figurative i mbulon qendrën juaj. Mbulon, po, Galeria Guri Madhi. Galeria Guri Madhi edhe ajo është në qendër të vëmendjes me shumë ekspozita. Me ekspozita, po, vitet e fundit janë për shumë ekspozita. Me pikturë, fotografi, skulpturë. Edhe këto kanë qenë prioritetet e veta, mjafton të përmendim që brenda kësaj patëm, domethënë, dizajnimin të rikthenim figurën e Vangjush Tushit, që është artist i popullit dhe nderi kombit, një figurë disi e harruar vitet e fundit. Vangjush Tushi rikthehet vitin e kaluar në Korçë me një ekspozitë të veçantë ku familja na dha për herë të parë disa nga veprat e tij të cilat ishin të pa ekspozuara. I nxorëm domethënë Galeria Guri Madhi për herë të parë. Po, një nga aktivitetet më të bukura që ka ndodhur. Do ketë edhe këtë vit aktivitete. Jo, nuk e vend ndryshim që kalendari është i ngjeshur pikërisht me piktor, kam parasysh domethënë vetë sepse po përgatis diçka, do ketë edhe piktor të tjerë domethënë të mëdhenj. Ishte Roland Karanxha, që është një nga vlerat e qytetit të Korçës, i cili bëri dhe një ekspozitë pas shumë vitesh mungese. Ka pasur shumë piktor dhe piktor të rinj. Po ka pasur. Ka pasur dhe kanë qenë të ftuar në eksponatet e Galerisë Guri Madhi. Guri Madhi, po. Dhe në aktivitet dhe në koloninë Ditët e Mios, është një tjetër koloninë ndërkombëtare i vend domethënë artistik i madh. Mjafton të themi që këtë vit kishte sjell tetor, kishte sjell 74 piktorë nga të gjithë vendet e botës. Kemi pasur nga Korea, kemi pasur nga Franca, kemi pasur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja, nga Suedia, nga Arabia Saudite. E skulptorëve? Kolonia e skulpturave të parkut, po. Edhe ajo solli risi të veçanta, sepse është një koloni e cila tashmë bëhet prej 11 vitesh, një simpozium ndërkombëtar. Që ky lloj simpoziumi punët i ekspozon në natyrë. I ka dhuruar qytetit një muze të veçantë, një galeri le ta quajmë në natyrë. Të hapur, një galeri në natyrë, po. E shëtitore Sërlindja pranë këndit sportiv dhe Universitetit Korçës. Panoli, po. Është duke bërë një laborator punimi shumë interesant, sepse atje u bë dhe laboratori i parë i hapur ku qytetarët tashmë e thyen atë mitin e punimit jashtë galerisë, duke parë vetë se si punon. Atje erdhën skulptor fantastik nga Kosova, nga India, nga Kina. Kontaktet ruajnë nga ju si koordinator me gjithë këta artistë. Fakt është një ekip i madh që punon. Nuk mund të themi që punon një ose dy ose tre persone, jemi një grup i madh, ka disa kontakte që ruajnë. Unë atë që kam si detyrë si koordinator është të mbaj këto kontakte. Eventet masive frikën aty kanë tek mënyra e organizimit, kontakti, ftesa për t'i pasur të pranishëm njerëz nga të katër anë të globit. Lumtojmë neve në fakt shumë. Edhe kemi tashmë kanë kaluar këto festivale, domethënë ka vlerësuar historia, sepse shumica e aktiviteteve ndërkombëtare tona është për afërsisht mbi 11 vjet. Edhe prandaj kemi për shembull Shpirtin e Ballkanit që bëhet 7 vjet, kemi Lulu Festin i cili do bëhet për vit të dytë, Z Plusin e të rinjve sa po shkon domethënë dhe me të njëjtën formulë, po ato rriten dhe nxjerrim dhe festivalet të reja, po është një pjesë domethënë shumë e veçantë stafi që punon për të gjithë realizimin e këtyre. Dhe është interesant sepse një qytet kaq i vogël sa Korça, këtë dua ta them dhe ta theksoj, i vogël. Në krahasim për shembull me këtë vit na janë bërë 24 evente ndërkombëtare. Një qytet i vogël me një qendër kaq të vogël. Deri ku konkuron me kryeqytetin.
e konkurojmë në bazë të statistikës dhe të algoritmit, besoj se jemi më lart se kryeqyteti, sepse jemi një institucion, Qendra e Artit e Kulturës, i cili përmban brenda teatrin, qendrën kulturore, gjithë këto zhvillime, ndërsa kryeqyteti me gjithë modestinë që ka institucione më vete të pavarura, ndërmarrje të mëdha, të cilat kanë punonjës, kanë mundësi, kanë buxhete të ndryshme. Neve jemi pak a shumë një qytet rrethi të Shqipërisë. Deri diku ja keni dalë. Jo deri diku, po në pjesën ja kemi dalë më së miri, besoj, dhe doja dalim akoma më mirë ditët në vijim. Prandaj thash një koordinator i shkëlqyer. Faleminderit. Po këtë do ta vlerësoj koha, sepse po koha po vetë nuk e vlerësoj. Është për herët për mua dhe duke pasur mbartur sukses interesim nga ardashësit, jo vetëm nga Korça, por gjithë Shqipëria. Të tyrën kemi bërë, besoj të gjithë dhe kur bëjmë mbledhjet dhe kur bashkë diskutojmë, sepse jemi shokë me shumë në kolegë. Artistike shikoj të shkunde Tirana, beso, në sallën e Teatrit Çajupi. Po, edhe Teatri Çajupi ka operas, baletit, filmit, teatrit, janë të pranishëm. I kemi të gjitha, jemi gjithë përmbledhës, do me thënë kemi një kalendar të pasur dhe me institucionet e mëdha, për shembull Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, ku dhe atje kanë pasur mundësinë të më zhdën mundësia dhe fati madh të punoj disa herë në projekte si jashtë. Kanë pasur disa projekte? Po, kanë pasur masterclassin me Eva Alikën, ka pasur Ragazzi all'Opera dhe Operën Trovatore që u vu tani në skenë para pak kohe. Dhe ishte një gjë fantastike, më beso. E kam shijuar në fund dhjetorit me nipin tim nga Amerika. Ishte një... Edhe Teatri Operas në fakt e ka ngritur shteken lartë në krahasim me vitet e kaluara. Më ka mrekulluar, Il Trovatore më ka mrekulluar. Është edhe një vepër e cila është në repertorin e teatrit, riviheshe për herë të parë. Ka pasur, domethënë, dhe teatri. Aulo Naçi më duket drejtor simpatik edhe i suksesshëm. Pa diskutim, sepse është artist. Është një artist i jashtëzakonshëm, rreth të para Aulo Naçin e njoh shumë vite përpara, e njoh si kompozitor. Dhe unë mendoj që kur një drejtues vjen nga rrethi i brendshëm i një institucioni, duke njohur fshehtat dhe strukturat, është një si mirë pikërisht i kësaj, dhe pse vjen nga Akademia e Arteve. E di suksesin. E ke më të lehtë për të menaxhuar dhe për të prekur sukses. Ka sjell domethënë disa nga veprat të cilat ishin të haruara, Trovatore kishte shumë vite që nuk viheshe, ose Elizir de l'Amour që erdhi tani, një traviat fantastike, ka qenë vërtet një nga kastat më të bukura që kanë kaluar në Shqipëri, Enkeleta Kamani, Gëzimi Shketa, kasta e cila kishte të bënte me... Në Facebookun tuaj në një foto në balkonin e... Me Nina Muhon, që është shoqja ime me ngushtë në Teatrin Kombëtar, soprano, po. Skenës finale, ndoshta... Ndoshta një ndër fëminore që më në fund u realizua, ti hipnja dhe unë njëra të skenë. Por gjithsesi unë e kam parë. Ishte fantastike, po, më ka pëlqyer shumë dhe Nina nuk ma prishi kur qefin duke më nxjerrë në balkon dhe tha me që kisha dëshirë të bëheshe tenor, eja, po e bëjmë pas ishin fikur dritat, po e bëjmë dhe njerë kalimin si që bëra me tenorin. Dhe ka qenë po me të njëjtën veshje. Eventi Radhës? Shumë... Eventi Radhës? Eventi Radhës... Shumë i vëmendshëm jam, po... Shumë i vëmendshëm, po. Eventi Radhës? Eventi Radhës... Në kalendarin artistik të Qendrës së Artit, Kulturës dhe Inovacionit Korçë, pak i gjatë emërtimi. Po pregatitemi për rinë show-n. Është rinë show, është edicioni dhe i 18, ndërmarrja me madhe dhe këtë themi me... Ju gjimnazet e Qarkut aty. E Qarkut, po është një variant tjetër që ka filluar 3 vitet e fundit, është varianti parë që është rinë show, pastaj është dhe variante që futen dhe gjimnazet e Qarkut, ku merr pjesë Pogradeci, merr pjesë Kolonja. Vjen mirë që zbulohen talente. Sigurisht, sepse jemi një rreth i cili gjithmonë i ka dhënë Shqipërisë dhe talente në çdo lloj fushë, po edhe kulturë dhe dije. Dhe sidomos Pogradeci ku ndodhemi, po sigurisht shuhet dhe për talente, por dhe për dije. Patjetër, janë të lidhura këto pastaj dhe sigurisht kanë një triumf, sukses. Kemi dhe ne ato talente që e kanë prekur, le të themi, respektin dhe duartrokitjen e merituar të spektatorit. Nga qytete, në krahasim me qytete shumë të mëdha, Pogradeci e ka kaluar stekën mjaftueshëm mirë dhe ka kaluar provimin jo vetëm me notë, po me 10 ekselente. Faleminderit për komplimentin që i bëni. Është realitet artistike të qytetit. Mirë, ne do të jemi në pjesën e tretë pas pak, por do kalojmë publicitet.
dhe përgatisim edhe shikuesit, do të flasim për familjen Suljoti, për vlerat që e mbartë në gjirin. Më në fund dikush, sepse harruar prekosh familja Suljoti. Ka gjithmonë njerë që rikujtohen gjërat. Më vjen shumë njerë që ndodhen në Pogradec. Po pse jo në një televizion. Shpresoj ta dëgjojnë edhe në Korçë dhe ta jepet mundësia së shpejti të flasim edhe atje, sepse jo s'është familja ime, po pa diskutim ka të paktën 80 vjet gjurmë në historinë artistike të qytetit. Me sot të madhe. Ne do kalojmë publicitet dhe do rikthehemi në studio. Të nderuar shikues, jemi rikthyer në Infoftes, jemi në pjesën e tretë të tij. Me mua vjen të jetë i ftuar në studio Alex Ikonomidhi Suljoti, studiues arti. Dhe do të flasim tani, Alex, për familjen Suljoti. Familjen me së të madhe, po e quaj, artistike. Këtë është një familje e cila e ka të gjitha. Ka këngëtarë, tezen që kam studiuar për regji, mamin që është piktore, gjyshen që ishte aktore, amatore, që në fillim do me thonë pas luftës në teatrin Andon Zaho Çajupi, dhe vërtet për te modestisë është një familje e cila ka lënë gjurmë në Korçë dhe jo vetëm. Gjyshi Piro Suljoti, artisti merituar. Artisti merituar. Po bëjmë një intro të shkurtër? Bëjmë, është një nga personazhet e para të muzikës. Nuk ka mundur të gjej dot një foto? Të gjyshit. Sepse këtu, në fakt, regjia e futi, por këtu jemi me... Festivali 15 për herë me këngë. Gjergj Suljoti Bardha Hoxha. Mark Kaftalli, Betim Muço. Është, po, kënga që kanë kënduar ata. Për herë me këngë, është dubluar nga Vaçezela. Një moment që edhe, ja, Gjergji. Daja. Është daja juaj, po. Daja dhe babai i dytë, arkitekti shpirtëror, njeriu që shoku im i ngushtë. Dhe ikja që më ka dhembur më shumë deri më sot. Edhe babin tim nuk e kam pasur. Është një lloj kortezie që ne po i bëjmë figurës së tij në fakt sot. Mirë, mbetemi te Gjyshi. Gjyshi është nga këngëtarët e para të serenatave koçare. Në rrugën e tij gjendet babai i këngës satirike koçare Petro Dula, diku në periudhën e mesluftës. Lidhet me Kristo Konon, i cili jep një tjetër orientim, dhe Jorgje Trujon si profesore kanto e asaj kohe kur vinte verave, fillon bën studimet e para në kanto, mëson solfesh, vjen nga një familje cili babai i tij, edhe pse ishte zanaçi, siç e thoshte ai vetë në shkrimet e tija, i binte fisharmonikës të gojës edhe mandolinës. Mandolinën e kemi deri sot, është mbi 120 vjeçare. Si është fisharmonika e gojës? Fisharmonika e gojës është janë ato të voglat, veglat muzikore, po. Cilat i binte stërgjyshi. Gjyshi me ëndër duke filluar nga serenatat e para koçare me miqtet në çezmat e Arat dhe në rrugisat e Korçës, ja ndron Kristo Kono këtë destinacion. Pas në periudhën e luftës del në mal dhe Kristo Kono mëson marshin e dytë, marshin e brigadës të dytë sulmuese, të cilin e merr si adoleshent, e shpje në mal, ja u mëson në partizanëve, dhe kështu sipas dëshmisë të vet Kristo Konos apo dhe në dorëshkrimet e Tim Gjyshi, ky marsh shpëton nga Piro Suljoti, i cili në pas luftë bëhet përgjegjës i Radio Korçës, sektorit të solistëve. Formon disa kore të ndryshme ose merr pjesë në disa kore të ndryshme. Më i rëndësishmi nga këto është Kori në Zullimit, Kori i Rinisë Antifashiste, me Dhora Lekën, një pjesë domethënë tjetër e kalon si solisti i Radio Korçës në vitet e para të ortoparlantit, ku këndon me Pavlina Nikan, Keti Cicon, Anita Taken, Tole Adhamin, këngët e para qytetare koçare. Kalon asamblin e shtetit për disa vite, shkon dhe në Kinë me Vaçezelën, Mentor Xhemalin, Avni Mulon, këta të gjithë domethënë bën turneun e mas. Dhe është protagonisti i parë i operetës. Ka duar në protagonisti, e theksojmë këtë, i parë i operetës Agimi, të operetës të parë shqiptar. Operetës së parë shqiptare që ka pasur para 2 vjetësh. Po, Rivania e saj në absoluta në Korçë. Libretin e përpunova unë, e ri përpunova unë, do me thënë sollëm i libretëri, regjinë e Borin Vamula, u bë në kuadër të edicionit 7 Mik Festivalit, dhe erdhi pikërisht sepse dhe këte kisha porosi dhe Gjergjimani dhe Simona Karafili, soliste për në teatrit Kontartopës Dubret. Ka pasur edhe një bashkëshorten e Gjergjit që ka bërë mamana, që ishte rumune, po. Një tjetër risi që solli Korça.
këngëtarin e parë mune që këndovi shqip. Gjyshi ishte opereta Agimi, ka marrë pjesë në Lugina e Artë, nëse bashku jeta është këngë, disa vepra të Kristokonës. Çfarë vitesh ka ndëruar jetë Gjyshi? Gjyshi ka ndëruar jetë në Krishtlindjen e 2011-s. Do thënë ju e keni njohur Gjyshin? Sigurisht. Sigurisht e kam njohur, kam performuar me të në korin Lira bashkë me maestro Jorgaq Nanon, ku më ka marrë brenda. Kemi dhe një video shumë interesante ku tregonte që dikur do bësh këngëtar pavarësisht që doshja tjetër rrugë se s'kisha talentin e tij. Kam pasur një lidhje shumë të ngushtë dhe me Gjyshin sepse nëpërmjet tij njoha të gjithë kulturën goxhare. Unë jam rritur në Pallatin e Kulturës, kohës që vinja për pushime verore ose për Krishtlindje, dhe pse familja ime ka pasur mundësi të udhëtonte shpesh jashtë shtetit për hir të babit që punonte domethënë në Ministrinë e Jashtme Greke, unë kam pasur gjatë gjithë kohës qejf të vinja në Korçë. Në krahasim me motrën time u dilte gjithkohë me prindrit jashtë, unë kisha shumë qejf të vinja në Korçë sepse nuk e ndryshonja fare Pallatin e Kulturës dhe vendlindjen. Ishte për mua domethënë diçka ku ndjesha shumë komod. Ndoshta kjo ndikoi më vonë në kthimin tim në Shqipëri. Mbetemi pak tek Gjergji. Gjergji është Suloti. Tani regjia le ta rikthej edhe një herë videon. Videon Bardhëzi. Nuk e di, është festivali këngës në radio televizion? Festivali këngës në radio televizion, është festivali 15. Që kënga për herë me këngë Mark Kaftalli ka për herë me këngë. Për herë me këngë, është dubluar nga Vaçezela, këtu është me Pardoshën. Jo, nuk ka fituar çmim sepse ka qenë vetmja këngë në festivalin e 15 që nuk kishte motiv partijak. Nga 24 këngët të gjitha kishin agitacion propagandë. Agitacion propagandë, revolucionarizmin, kjo është një këngë që dhe sot e kësaj dite këndohet dhe dëgjohet, është një këngë shumë e bukur. Kam përshtypjen trajtuar në rrjetet sociale së fundmi. Po. Për këtyre kemi nxjerrë. E kam në kanalin tim, kemi marrë domethënë këtë pjesë, Gjergji kishte ruajtur, ka lënë një arkiv shumë të madh. Gjergji vazhdoi rrugën e Gjyshit, ka qenë i vetmi korçar bashkë me Gaço Çakon, i cili ka qenë solist i parë i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, deri në vitin 2001 ku për arsye të ndryshme politike të asaj kohe përjashtohet nga puna, si shumë artistë të tjerë të teatrit. Kthehet në Korçë më pas? Jo, shkon në Francë, emigron, provon fatin e tij në emigrim në një moshë që nuk mund të jepte ato që do jepte si vokal, po, dhe kthehet në Korçë ku gradualisht dhe deri sot tek kësaj dite, edhe pse Gjergj Suloti ka bërë mbi 45 role në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Ka qenë pjesë, sigurisht për tenor mund të jetë dhe i vetmi. Ka qenë pjesë e grupit Na Bashkoj Kënga Popullore, pjesë e asamblit kombëtar të këngëve dhe vallëve, me 32 ose 33 turne jashtë shtetit, Turqi, Greqi, Finland, Suedi, Francë, antari korit Lirat për të paktën 18 vjet dhe nuk u ka asnjë lloj çmimi, asnjë lloj vlerësimi nga shteti shqiptar. Diçka që e mërziti shumë deri në fund të jetës. Dhe ti rikthej syt tek kjo figurë. Po as nga qyteti Korçës nuk u ka marrë deri vlerësim. Edhe kjo është një thirrje ndoshta që autoritetet duhet ta kenë parasysh, jo vetëm për Gjergj Sulotin, por për një pjesë artistësh të tjerë korçare. Po, dhe duhet t'i përmend sepse shumë e nevojshme t'i përmend. Të Shpandi Zguro, bas bariton, Petrika Rëmbeci, babai i Monika Zguros, bas bariton, Petrika Rëmbeci, bas bariton i parë i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Shpresa Spau, një mezzosoprano e shkëlqyer e cila bashkë me Gjergjin ka qenë nga të parët që prekën Europën pas viteve 90. Këta artistë për shembull që i kanë dhënë çdo gjë këtij vendi nuk kanë marrë as vlera dhe mendja. Dhe të paktën për shpresën që është aktive, që është gjallë, sepse një pjesë tjetër riku e pikëlluar. Pas vdekjes, por edhe pas vdekjes ndonjëherë harrojmë. Ka resa të mëdha që po të rish domethënë të hapësh. Shpresojmë që është momenti të vlerësohen. Po besoj dhe unë, është një moment shumë ideal dhe shumë i dur, të paktën për familjarët e tyre që do i kujtojmë me Gjergjin. Klipin e fundit që bëm bashkë me Gjergjin dhe me Gjergjin Manin. Unë në fakt kujtimin e kam një batutë shumë të veçantë që ma ka thënë kur pushova kanton, sepse unë me Gjergjin, si çdo antar i familjes Suloti, ne punonim vokalin. Bënja kanto dhe asaj kohë kam pasur rival Gjergjin Manin, që sot e kam si vëlla dhe kemi një lidhje jashtëzakonisht të mirë, dhe Kostika Zdrulin, një nga mandolinat më të mira që ka kori Lira. I jashtëzakonshëm, fenomenal dhe një vokal brillant, po dhe ai, dhe Gjergji na punonte të treve në shtëpinë e Pionerit. Unë detyrohesha të vinja çdo fundjavë nga Greqia ato 2-3 vjet, në kushte jo shumë të lehta për atë kohë, që të mësonja aq i madh ishte pasioni. Këta të dy kishin vokal të jashtëzakonshëm.
Unë nuk kisha vokal të mirë sepse nuk kisha nota akute dhe në regjistrin sistemin të destiturën tonë, unë zbardhe i poshtë. Punonja. Dhe Gjergji Suljoti më ka thënë një batut që e kam deri sot. Lakror me miell, pemisri quhet pispili. S'ke për të bërë kur tenor. Dhe kjo për atë kohë ka qenë e hidur. Atë shënjon sa gjëra të tjera pastaj në rrugtimin në gruatin e jetës artistike. Nuk e di një, domethënë nuk e kam fare merak që nuk u bëra këngëtar, që të vazhdonja traditën të isha brezi katërs. Jo, absolutisht. Jam shumë krenar për kaq sa kam arritur nëpërmjet Gjergjit. Regjia të më ndihmoi edhe me disa foto. Janë 3 foto në mos gaboj. Sërish jemi në familjen Suljoti, është tetoja juaj. Është tezja, Zhani Suljoti. Zhani konkurovi në Akademinë e Arteve për soprano, paralelisht me Gjergj Suljotin, ishte studente Nina Mulës, ja dhe si bëhet lidhja 70 vjeçare e Suljotëve me Mulën, për arsye politike të asaj kohe, ndrovi degë dhe kalovi në degën e regjisë, që kështu sot është diplomuar si një regjizore, le të themi, po dhe një profesore muzike për më shumë se 30 vjet në qytetin e Korçës. Janë 3 foto. Jo. Ja, jemi këtu Elifara. Zhani, nuk zonjën tjetër nuk e një. Është Bardha Hoxha, ajo që kishte kënduar po ashtu në kënga që pame me Gjergj Suljotin. Ashtu janë këngëtarja. Eli është gjithmonë vajza, do thoja, e tretë, bashkë me Mimoza Paravelin, janë 2 vajzat e adoptuara, siç është Piro Suljoti, të familjes Suljoti. Edhe atë Zhani këndon. Zhani këndon. Ata njerëz të cilët s'ia mundsuan kohës që ajo të shkëqente, po. Të rjetën këndovi, të rjetën është marrë me pjesën e kësaj dhe madje edhe më vonë krepi studimet dhe u bë profesore muzike, ka qenë domethënë 20 vjet në Korçë që e komplimentoi edhe për pjesën e serenatave në Mik Festival. Në Mik Festival, po. Ka qenë një mbrëmje. Ka një tjetër surprizë, po që nuk mund ta them akoma. Në Mik Festival edicionin e së vjetëm. Jo në Mik Festival këtë edicion, do bëj një koncert të vetin. Më vjen mirë, diku në Shqipëri. E përshëndesim Zhanin publikisht. Po, e përshëndesim edhe mami me Zhanin duke kënduar. Ja kërkova në fakt regjisë këtë foto, sepse mami, 2 motra artiste, ka hapur një ekspozitë së fundmi me pulla në filateli shumë interesante 120 personalitete arti. Mami kishte skicuar në formë komiks të gjithë personalitetet brenda një kornize pulle, para se të dilte inteligjenca artificiale. I kishte për me dorë dhe paraprivi do të thënë të inteligjencën artificiale si piktore. Publicitet në edicionet e lajmeve asaj ekspozite. Ju falenderoj në emër të mamit. Okej. Alex, ne kemi ardhur pa dashur në fund të infoftesës, megjithëse do ishte shumë kënaqësi. Ka qenë një nga emisionet e mia më të bukura që kam bërë dhe nuk ta them për të të komplimentuar. Nuk kam qenë as pak i emocionuar, sepse je vërtet më ke pritur si në shtëpinë time. Domethënë e kemi trajtuar sikur po, me kënaqësi të madhe. Para se të përfundojmë minutazhin tonë, ndalemi pak tek universiteti juaj në po, Universiteti Aristoteli Selanikut. Është universiteti i cili më formoi si njëri. Unë për shembull vinja totalisht, unë jam rritur dhe në një qytet si Florina, që është shumë pak nga Korça, ka një distancë shumë të vogël, pothuaj përtej kufirit. Në moshë 16 vjeçare ika në Selanik dhe diku në 17 vjet e gjysmë u fillova studimet e mia universitare në Universiteti Aristotelio, ku u formova. Atje pata fatin me zgjedhjen time, dhe pse isha nxënës shumë i mirë, zgjodha fakultetin teologjik, fillimisht duke ditur që më vonë desha të bënja juridikun. Atje pata kënaqësinë të njoh pedagogun që më u lumtoi në fushën e... Ju ka ndjekur, pra mentorin tim, që sot është kryepiskopi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është Elpidoforos Lambrinjadis. Asaj kohë nuk ka qenë ende kryepiskop, ka qenë një pedagog i thjeshtë. Vërtet atje u formova. Më vonë kalova në studimet e mia në juridikun, u mora me qeverisjen universitare, me sindikatat studentore, është një risi që ka në universitetet greke që në vitet 80, ndërsa në universitetet tjera nuk para ekziston kjo, është pak një term i politizuar. Kalova dhe
u kompletova, le të themin, dhe në pjesën politike, po dhe në pjesën sociale. Dhe ja ku jemi sot me Aleksin. Interesant. Që na surprizon për mirë. Bëhet shumë qefi. Ishte shumë kënaqësi që të pata. Dhe për mua një kënaqësi e veçantë. Në këtë emision që sigurisht shpresoj të mos jetë i fundit. Do doja shumë të mos ishte i fundit. Me ftesë edhe për sukseset tjera që ju do të realizoni. Me dëshirën më të madhe. Të paktën meq ma bëre hapjen e librit, se askush se dinte, më bëhet shumë qefi që e hapa nga ky emision dhe që e dhash lajmin për botimin e librit tim të parë në gjuhën shqipe. Shumë faleminderit. Jo vetëm librit, botimit tuaj, por edhe çdo vendimarrje tuaj studimore dhe artistike. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Edhe për mua. Nderuar miq, kemi qenë këtë javë me Aleks Ikonomidhi Sulioti, i ftuar pra pikërisht në Infoftes. Ju kujtoj që ky emision do të ritransmetohet nesër në orën 16 dhe takimi radhës me një tjetër të ftuar të enten tjetër. Deri atëherë natë.